Kush, ë? Lena, se Lena tha nuk jam eksperte e brumit, po ta dhoni këshill që e Hajde. përdori. Maje brumin lartë veç Hajde. pak. Po pse që kjo sasia e millit që po shihet, për mos me të mbet qështu, ta Hajde. ma kam mësu nona, e merr vajin edhe qet që të tejna. Edhe kur e Para merr, se me- tash, për shembull, shoh e brumin, ja qet vajin edhe kur e përzin tash, se unë s'kam dorza, se ta kisha bo. Ajo mirret komplet, asnjë tro, asnjë pjesë e millit nuk met edhe brumi okej, qofsha. merr një sasi, një të shtrajtshëm, edhe ena met e pastër komplet, prej mbetjeve të millit, sepse është një taktik që asë nëse kom ditë Len, po ma kam mësu nona dhe besoj që Jo, nona e unë kam mësu prej nonës vet. Jam Se eksperte e brumit. Jam eksperte gatimeve. Me E di, brum. ma tha dhe ma herët. Kështu që kur e përdor, se tash e përdore pak, që e merret tash brumi lart, e shes sa pak, këtë ena me të pastër nëse e përdor në kohën e dur. Sa po vjen koha me e përmbyll këtë, m'ja nxonë këthizën që thojnë. Nxonë.